Ndodhemi në Bashkinë e Këlqyres. Jemi këtu në baxhun e familjes Meshini, e cila vazhdon të ruaj me përkushtim traditën e përpunimit të bulmetit, një vend që prej më shumë se 35 vitesh është zemra e punës dhe traditës së tyre. Këtu jemi te Baxho Meshini bunker. Ky bunker në 1939 i ngritur nga ushtria e Benito Mussolinit, i ka dhënë emrin edhe punishës time që quhet Baxho Meshini bunker. Kujdesat e punishës janë në këtë bunker, që është 25 metër katror, në vitin 93, siç është shprehur më pak më lart, kemi filluar unë me baban tim me vllajin tim biznesin tonë, që thamë është 25 metër katror dhe sot jemi në 600 metër katror. Por ky bunker është fillesa e çdo gjë. Dhe ky është pjesë e gjithë punishtes dhe gjithë emrit tonë. Kur menduam bashkë me babai për tjetër që të ndërtonim punishten te ky bunker, një miku jon që të bashkë nga Këlqyra quhet Etem Bundo, ndjes pas se nuk jeton më, erdhi dhe i thot babai tim, "Man thot, çfarë do bësh këtu?" Babai i thot, "Po si thua ti, çfarë mund të bëj këtu?" Ti ja di të bësh, kështu që besoj se do bësh, po i thot, do bëj Baxho. Dhe ai ndendi pak dhe krijonte drejtën e mua. Dhe tha, "Për të marrë jetë e ngriti Mussolini, për të ushqyer jetën e ktheu Baxho Meshini." Përshëndetje zoti Aldin. Mund të na thoni si ka nisur historia e kësaj baxhoje dhe kush ishte nesënëtari i parë? Fillesat e punishtes tonë, Baxho Meshini bunkeri, kështu quhet, janë nga viti 1993, mbas rënies komunizmit në Shqipëri, pak a shumë, të gjitha ndërmarrjet e mëdha që janë u shpërbën dhe një pjesë e mirë e njerëzve dolën pa punë, edhe babai im, i cili dy gjëra dinte të bënte mirë në jetë, djath, edhe kalamaj, të kishte bërë 7 kalamaj. U kthye te profesioni që dinte të bënte më mirë, te prodhimi i bulmetit. Por duke mos patur asnjë lek në xhep, mendoj që diku donte ta hapte, po se ku, i shkoi mendja te ky bunker që ndodhet këtu. Dhe nga ky bunker kemi marrë dhe emrin e punishtes tonë, Baxho Meshini bunkeri. Meshini është mbiemri jonë dhe bunkeri është i 1939, i kohës së luftës italo-greke. Dhe menduam që mund vinim të hapnim punishten te ky bunker. Kur më thot mua babai, unë i them baba, shënosh kosherja se bletët pas kanë lënë, se si mund të bënim djathtë bunker. Unë nuk e kisha ide, por ne bëm djathtë bunker. Ne filluam me 25 metër katror, që ishte bunkeri, dhe sot jemi në 600 metër katror. Vit pas viti, kemi shtuar punishten, kemi shtuar kapacitetin, kemi rritur cilësinë, janë zhvilluar të gjitha bashkë dhe jemi këtu ku ndodhemi sot. Dhe tani unë shkoj te vari dhe i them faleminderit baba. Herë i thoshe baba, ti nuk jam mirë nga mendja, por tani shkoj dhe i them faleminderit baba, sepse kemi arritur në një pikë që
Në qoftë edhe në vitet e para edhe shitja e djathit ishte një çike vështirë, sepse nuk njiheshin në treg, ndryshoi mënyra e prodhimit dhe shitjes. Ahere ishim kone para 90-s në një sistem tjetër, tani ishim në një sistem tjetër të panjohur dhe për ta. Unë isha djalë shumë i ri ahere 20 vjeç. Kështu që vështirësitë kanë qenë goxha të mëdha. Ana financiare mungonte. Kështu që vit pas viti u rritëm dhe në moshë, dhe në teknologji, edhe në biznes dhe jemi këtu sot. Por patjetër që merita kryesore i takon të nderit babait tim, por dhe ne që mësojmë pas tij. Unë këtu punoj familjarisht, ne punojmë 2 vëllezër, 2 motra, njëra bile ka dalë në pension që këtej, nipi, jemi të gjithë. Pastaj më mbrapa fëmijët tanë nuk e di do ta vazhdojnë apo do ta vazhdojnë, kjo është çështje e tyre. Megjithëse unë e kam kaluar biznesin vajzës, e cila ka marruar dhe shkollën bioteknologji ushqimore dhe tani është në master për shkencat e ushqimit për dietolog. Shpresojmë që këta do të vazhdojnë, nuk e di. Më të na tregoni si nis një ditë pune në Bazho. Cili është fillimi i procesit? Unë kam 34 vite që merrem me këtë punë. Dhe ndonjëherë them 34 vjet që të ngrihesh në orën 5 të mëngjesit. Bulmeti është shumë i mirë sepse është një produkt që konsumohet dhe kërkohet nga të gjithë, por ka dhe vështirësi shumë të mëdha. Ne themi kështu në kohën e sezonit, se ne punojmë me sezon, nga janari deri në gusht, ne nuk na lejohet as të vdesim. Sepse në delet do milen, 10 do milen, qumshi duhet përpunuar. Nuk të lë për ne. Nuk ka pushim. Ne nuk dim as se ku bartohet, as se kush vdes, as ndaj dhe në mënyrë figurative e thash që ne nuk na lejohet as të vdesim. Në sezonin kur mbyllet qumshi, sa sasi qumshi përpunoni në ditë? Dhe sa produkt arrini të nxirrni? Është në formën e një piramide. Këtu jemi në janar, këtu jemi në maj dhe këtu jemi në gusht. Kulmi i sezonit është muaji maj, që është prodhitaria më e madhe. Ne kemi arritur deri në 3 tonë që është në ditë për punim. 3.2, 3.3. Kemi kapacitetin deri për 4 tonë në ditë. Por nuk ka kaq shumë sasi qumshi. Tani më saktë edhe ne nuk kemi shtrënguar për më shumë, sepse edhe fuqi nuk kemi të punojmë shumë. Njerëz për punë nuk ka, rinia këtu nuk e ka mendjen për punë. Si gjithandaj, mbase kjo është globale, nuk di të ta. Dhe por jemi të kënaqur edhe me këtë që prodhojmë. Atë që prodhojmë e shesim. Kështu që jemi mjaftuar me këtë. Si ka ndryshuar kërkesa e konsumatorëve gjatë viteve? Në vitet e para, thashë pak më përpara ka qenë një treg shumë i allakat, i pa përqendruar, i pa orientuar, sepse që tregu nuk e orientojnë bizneset, e orientojnë dhe politikat shtetërore. Po, më vjen keq që e them, po në Shqipëri nuk ka patur politika, ka patur vetëm politik. Nëse qeveritë tona do bënin politika, Shqipëria nuk do ishte këtu ku e sot. Dhe nëse këta sot thonë që do shkojmë në Bashkimin Evropian, bizneset ka mbajtur më përpara Bashkimin Evropian se sa vete politika. Dhe më saktë neve na kanë penguar këta politikës se do kishim mbajtur më shpejt. Ose mbase duan të na çojnë, nuk e di. S'di ta them. Po ka ndryshuar shumë. Dhe unë të flas për kohët e fundit, gjitha produktet e Bulmetit që janë të mira, nuk kam problem për shitjen treg. Dhe nuk besoj se kam pasur gjithkohë. Po prodhove mallë, është i shitur. Po punove me cilësi dhe pa hile, po i pe klientët në sy, dhe në qoftë se mendon gjithmonë veten tënde kur prodhon, dhe mendon fëmijët e tu, prodhimi shitet. Kaq, është e thjeshtë fare. Zbato teknologjinë, grumulloj qumë është mirë. Zbato teknologjinë, nuk ka ndonjë shkencë të madhe. Mos i të lënë të huaj brenda. Dhe kaq, shitet po. E pëlqen klientit. Cilat janë produktet që shiten më shumë? Të gjitha. Unë prodhoj djath bardh, kaçkavall, gjis, gjak. Gjak vesh me pakicë. Djathi bardh kemi të 3 llojet, dhe djathi dhis, dhe djathi deles, edhe djathi mix i përzierë qumësh dele dhe qumësh dhije. Kaçkavalli gjithmonë është dele. Qumësh lope nuk grumbullojmë se nuk para ka këtu. Lop janë
shumë pak. Nuk ka ferma të përqendruara me lopë që të mund të grumbullosh qumësht. Djathi i dhis është goxha i kërkuar. Ne prodhojmë këto lloje djatha që prodhojmë janë ato djatha që janë prodhuar prej shumë vitesh në Shqipëri. Nuk kemi ndryshuar në teknologji. Ato që kanë qenë, ato produkte. Mbase ka dhe punishtë të tjera në Shqipëri që prodhojnë dhe lloje djathrash tjera, se janë shumë lloje djathrash. Unë nuk e kam parë të domosdoshme për ta ndryshuar, sepse në momenti që ky produkt më shitet, nuk kam menduar. Inovacioni gjithmonë lind atëherë kur ke probleme për të dalë në treg. Dhe do jetë inovator njeriu që të prodhojë diçka tjetër. Kështu e mendoj. Kryesisht, cili është tregu që ju e shisni produktin? Shiko, ne në Përmet kemi një shoqat që quhet ProPërmet, e cila tani është në bazë vendimeve të fundit të qeverisë shqiptare, që i përshtat ligjet që kanë prodhuar, janë të përshtatshme me ato të Bashkimit Evropian. Ne nuk kam shoqata, po jemi kthyer në grupe vendore veprimi quhet, GVV. Dhe ne kemi shoqata që ka qenë më përpara, që tani quhet GVV ProPërmet, ajo që është shoqata ProPërmet, ka rreth 12-13 vite që është aktivizuar në Përmet, ku marrin pjesë Prodhus Bulmeti, Verash, Glikot e famshëm të Përmetit, ka rafting, ka restorante, hotele, shumë biznese, jemi grumbulluar gjithë bashkë dhe kemi bërë një shoqat fort që mbajnë fort njëri tjetrin. Dhe u kemi dhënë zë dhe emër produkteve tona. Dhe kjo na ka ndihmuar kryesisht, sepse filozofia e kësaj shoqatës tonë ka qenë kjo. Që jo të çojmë neve djathtë në Tiranë, apo në Durrës, apo diku tjetër, apo dhe jashtë Shqipërisë, por të sjellim ata në Përmet, të vi Tirana në Përmet, të vi Durrësi në Përmet, të vi francezi në Përmet, dhe unë them që ne si ProPërmet po ja kemi arritur. Unë nuk çoj as kile djathtë me shumicë dikundi. As në Tiranë, as dikundi tjetër. Përmeti është kryer në destinacion turistik, kjo është e vërtetë, sidomos fundjavat në Përmet janë. Nëse Përmeti para 15 vitesh ka qenë me 300 shtretër, sot janë mbi 1500-2000 shtretër. Dhe kjo tregon që këtu ka njerëz që vinë, kështu që këta njerëz të shkojnë do flenë hotel, do hanë ushqim në restorant, do blejnë djathtë te punishtja me shini apo te punishtet tjera, se nuk është vetëm punishtja ime, këtu kemi dhe punishtet tjera në Përmet, te punishtet e Verës, të Glikove, dhe do ikin në destinacionet e tyre. Kështu që ne kemi arritur atë që thamë, që ta sjellim tregun patjetër. Dhe unë gjithë produktin e shes këtu. Njëkohësisht, unë punoj dhe me turistë huaj, kryesisht në francez, por këto vitet e fundi janë shtuar edhe pak spanjoll, edhe izraelitët, edhe anglez, pse jo dhe amerikan, me isë unë tu kam pasur nga gjitha shtetet e botës. Edhe nga Brazili, edhe nga Argentina, edhe nga Australia, edhe nga, nuk më kujtojnë tani edhe amerikan, po e po. Kështu që sa po vjen edhe po shtojnë dhe atje, kryesisht unë punoj me francez. Rreth 80% kam pas francez, të cilët vinë me operator turistik ndryshëm, të cilët mua mi sjellin të dhënat në fillim të muajit dhe ka një paket duke degustuar produktet e mia të Bulmetit, njëkohësisht flas se si ka lindur ky biznes, se si është zhvilluar, paguajnë tarife dhe unë jam i kënaqur. Jam i kënaqur me këtë. Faleminderit zoti Albin. Faleminderit ju.